se vetë krijuesi me formimin e njeriut, me krijimin e njeriut, e ka obligu atë që të jetë në rrugën e duhur. Dhe nëse ne jemi në rrugën e krijuesit, andaj gabimet janë shumë minimale. Feja ishte me thret në barazi, feja ishte me thret në dituri, feja ishte me thret në ngritje, thret në sinceritet, thret në dashuri mes njerëzve, andaj besimi në Zot. Vjen deri te shumë probleme cilat janë shumë evidente. Do të isha dhe jam idhëtari i parë që do t'i prija ati karvanit që në shkolla të bëhet lënda fetare. Shëndetje. Mirë, faleminderit. Juve? Mirë, përgjithësi. Konkretisht vinë nga fshati Aslap, jetoj në Lipjan, që e një periudhë kohore. Që në Lipjan, konkretisht Lipjan i tëjë. Punoni? Aktualisht punoj me projekte, në fushën e hartimit dhe menaxhimit të projekteve, në disa organizata, e kështu aktivitetit jetës. Mirë, faleminderit angazhime, mirë, në përgjithësi mirë, relativisht mirë. A më vonë të punën që e bënë, a i knoqën? Po, jëmë jashtëzakonisht i knoqën, për shkak që janë aktivitete rutinore, janë aktivitete ditore, janë aktivitete që zhvillohen në kontinuitet, janë aktivitete që kemi të bëjmë me të ri, janë aktivitete që kemi të bëjmë me institucione nivelit lokal, nivelit qendror, thjesht është punë atraktive dhe jemi të kënaqur sigurisht që po. A para kësaj pune që e bën, a ka ndonjë punë që e ke po jashtë profesionit? Jashtë profesionit, se di, s'pomi me komentu diçka jashtë profesionit, mirë po realisht mas përfundimi studimeve në fushën agronomis, konkretisht në Universitetin Boku në Vjenë, kemi përnu në profesion, qysherët, fillim e shpata fillu si asistent në Fakultetin e Bujqësisë dhe Veterinarisë, konkretisht si angazhum me disa projekte, pastaj në programin e USAID-it, pastaj me komunë e Lipjanit, profesor në shkullën e mesme të Gëmbëdhavica, konkretisht me stafin e të rriturve ka qenë, për mes ambasadës Norvegjisë, tashme në fushën e projekteve, që vazhdimësi kom qenë, në kontinuitet kom qenë me qështën e profesionit të. Kështë sfida keni pasë në njëtë? Po, sigurisht, gjdo punë, gjdo aktivitet ka sfida, mirë po, sfidat duhet jenë të kalushme, nëse si janë të kalushme, duhet të anashkallohen, nëse nuk mund të anashkallohen, duhet të pranohen ashtu si janë, si që janë, mirë po, gjdo punë, gjdo angazhim, ka sfida, sigurisht që ka sfida, edhe ato duhet me u kaluse, thjesht vetë jeta e njerit është sfiduse, si kur mësë jetë jeta sfiduse, atëherë nuk dhe të ishte edhe jeta interesantë. Mirë po, jeta realisht është sfiduese dhe çdo sfidë duhet të sfidohet. Që kjo është. Nuk kemi diçka ndonjë sfidë që mundemi me cek. Mirë po, ka, realisht ka sfida gjatë jetës, ka sfida, sigurisht që ka. Po, kështu momente ngjarje interesante që ka ndodhur në jetë. Keni ndonjë operant? Ngjarje interesante është kur ishim duke implementuar një projekt edhe realisht na e konfirmuan pjesëmarrjen. Si nga nivelli, kjo ka qenë, dikon ashta para 4 viteve, si nga nivelli qëndror, nga i lokal nuk më kujtohet, edhe kishim begin një audiencë, u bëtë gjithë përgatitja dhe dështoj. Dështoj, po, dështoj angazhimi, dhe të dështoj trajnimi asoj dite, edhe realisht ishte një situatë e sikletshme, përshkak që pritjet ishin, ja zakonisht mdoja, edhe në me performu një audiencë mirë, tjesht ishin trajner profesional, mirë po fatkesisht dështoj, edhe pse pasaj unë njoftu dhe donatori, tjesht financusi, mirë po e mira ishte që hasëm në mirë kuptim, edhe nga ona e donatorit, edhe nga ona e disa pjesëmarrësve, mirë po realisht nuk ku implementu ashtu qysh është parashiku, edhe dështoj, po kjo ishte para 2, eventualisht 3 viteve, nuk më kujtu e sakt, po realisht ka qenë shumë sfiduese. Pse ka qenë shumë sfiduese? Sepse kur e pret një mas, edhe kur e pret një audiencë, edhe thjesht i gjithë programit dështën, atëhere me të vërtet nuk është ndjenje mirë po gjona duhet mirën me sportivitet, edhe me qëtësi absolute, edhe kjo kaloj, po si do që tjetë mbetet në historin e të kaluarës si një sfidë e cila nuk ka qenë shumë e letë, por kaluse, realisht ka qenë kaluse. A duhet të rëzomi në jetë? Asnjëherë, thash, çdo sfidë duhet të sfidohet. Andaj,
asnjëherë nuk duhet dorëzohemi pavarësisht. Shiqa njëri duhet jetë si shigjeta. E ke po, shigjeta sa më shumë që të tërhesh mbrapa, aq më lart shkon para. Andaj njeriu mëson prej gabimeve, njeriu mëson prej sfidave, mirë po dorëzimet, gabimet më të mëdha në jetë është të dorëzohesh, sepse kur të tjerët munden edhe ne mundemi. Andaj në asnjë situatë nuk e konsideroj që duhet dorëzohet njeriu i cili sfidohet. Thjesht sfidat ose pengesat, ose sprovat, janë kryesisht që vinë nga krijuesi, andaj çdo sfidë duhet ta sfidojmë dhe në rast se ne dorëzohemi, ky është gabimi më i madh i individit. E për përmendjes provat, keni pasur ndonjë sprovë në jetë? Çfarë është provat në sprovë? Qoftë sprovë kalimtare në jetë, apo në sprovë që keni përballur në jetën e juaj? Fal Zotit, sprova shëndetësore nuk kemi pas. Kemi pas sprova profesionale, kemi pas sprova jashtë profesionit. Thjesht nuk më kujtohet, mirë po them një proverb që të dashurit e Zotit janë ata të cilët sprovohen. Ata të cilët sprovohen janë të dashurit e Zotit. Andaj ka mundësi që kemë pas, mirë po, angazhimi dhe jeta dinamike për besë nuk na kujtohen. Po, sigurisht, çdo njeri ka sprova, sigurisht ka sprova. E përmenet e dashurit e Zotit. Po. Kështu, sa e në besim? Po, unë jam i besimit musliman, edhe falendroj Zotin që jam për këti besimi, jam e praktikoj fen, jam fals i gjitha kohëve të namazit, dhe të thjesht i fali 5 kohët namazit, i kry gjitha ritualet fetare, nuk e mboj mend prej cilit vet agjeroj, edhe jam shumë i përkushtuar, konsideroj që e bëj më të mirën e mundshme që mundem me e bë në aspektin fetar, meqense është obligim i cili na e ka ngarku Zoti, nuk është obligim të cilin nuk mundemi me kry, por thjesht e krym me knasin më të madhe, edhe është ndjenja më e mirë e mundshme ti përulësh krijuesit. Andaj çdo herë jam falëndërues dhe krijuesit për gjitha këto të mira që mi ka dhënë, edhe çdo herë e falenderoj si në ritualet fetare, ashtu edhe gjatë ditës, në çdo kohë, thjesht krijuesi është pas meje dhe jam shumë i kënaqur me fenë cilës i takoj. Lutjet më shpeshta që i bëni? Lutjet më shpeshta janë që fillim e shëndeti, ta kemi shëndetin, sepse po mos ta kemi shëndetin, s'kemi asgjë tjetër. Pastaj shteti ynë jetë një ndër shtetet më të mira, më të fuqishme, me një rini të shëndosh, me një rini të avansuar, të shkolluar, dhe realisht i kemi potencialin, andaj këto lutit janë më të shpeshtat, fillimisht për shëndetit, menjëherë pas shëndetit është koncentrimi dhe fokusit tek shteti, sepse i përkasim të shteti, andaj t'jemi të udhëzuar që t'a bëjmë më të mirën e mundshme për vendin tonë. E përmenë shtetin, sa duhet në për shkolla që për fez, më thënë, muslimane, të futët kjo në lëndë? A duhet të kemi? Problemet evidente, cilat i shohim aktualisht, fatkeqësisht rastet që po ndodhen vrasjet, vetvrasjet, janë si rezultat, unë personalisht e konsideroj që janë si rezultat i mungesës ose si rezultat i besimit të dobët të individit. Fëmia ose individit duhet të ndërtuhet nga familja, të krijohet nga që realisht krijohet nga Zoti, por të formuhet nga familja, sepse mos besimi në Zot vjen deri te shumë probleme cilat janë shumë evidente. Do të isha dhe jam idhëtari parë që do t'i prija ati karvanit që në shkolla të bëhet lënda fetare. Në asnjë mënyrë të neglizhohen edhe fete tjera. Jo, sepse çdo individ mund ta ketë besimin e tij, pavarësisht në musliman, katolik, ortodoks ose besime të tjera. Mirë po, vet krijuesi me formimin e njeriut, me krijimin e njeriut, e ka obligu atë që të jetë në rrugën e duhur. Dhe nëse ne jemi në rrugën e krijuesit, andaj gabimet janë shumë minimale. Nuk duhet them që s'kemi gabime absolute, mirë po janë gabime shumë minimale. Do t'isha thash për potencaj prap, idhëtarja saj që
duhet të futet në shkolla lënda fetare, sepse është forma më mirë, më mundshme dhe pothuajse e vetme që të ndalen këto problematika cilat pëndodhin e kryesisht të këtë rinje tante, kryesisht të nëzënsit e shkollave të mesme me studentat, po sigurisht që edhe të moshat e rritura se mos besimin zëtë shpije në gabime dhe në situatat cilat ndihemi keq kur e ndëgjojmë, se le më kur të veprojmë. A ne që jemi të vënuar këtë sferë që lënda fetare nuk është në shkollë? Po sigurisht që jemi të vënuar, kjo do duhet ishte qysh herët mirë, po konsiderohet të jo shtetë laik, jo shtetë cilët duhet të përfaqësohen komunitetet tjera, jo. Lënda fetare nuk e bën ndalimin e përfaqësimit të feve tjera. Mirë po, lënda fetare thjesht ajo na mëson formën dhe mënyrën më të mirë e të jetuarit. Andaj, sigurisht jemi të vonuar dhe kemi shumë propaganda të cilat nëse veç lënda fetare hynë në shkolla, dhe shkojmë drejt radikalizmit që fare nuk është të vërtet, sepse feja islame nuk thret në radikalizm, feja islame thret në barazi, feja islame thret në dituri, feja islame thret në ngritje, thret në sinceritet, thret në dashurime së njerëzve, andaj lënda fetare dhe duhej qysh më të ishte, mirë po fatkeqësisht ende nuk është, përpjekjet nuk duhet të ndalen, njërë që lënda fetare të futët në shkolla, por sidoqet jetë mbetet në domenin e qeveris, mbetet në domenin e kuvendit në njërë që të mirët mirë, po sigurisht që mungon edhe iniciativa. Mungon edhe iniciativa që lënda fetare të vendoset të futet në shkolla, po shpresojmë në të ardhmen që kjo të bëhet dhe nëse lënda fetare futet në shkolla, konsideroj edhe flas me bindjet plot që do të përgjysmohemi, por mos tënë do të eliminohen tëra, po do të përgjysmohen rastet cilat janë evidente aktualisht. Sigurisht të dukuri do të përgjysmohen, e që gradualisht me shpresoj me ndihmën e Zotit që të eliminohen gjitha. Faleminderit për kohën shumë. Faleminderit juve, shëndet.